Emisari gjermanis për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin në një intervistë tha se shteti që ai përfaqëson nuk e ka përmendur asnjëherë që themelimi i asociacionit komunave me shumicë serbe do të jetë një ndërkushtet për antarësimin e mundshëm të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ai u pyet për qëndrimin e Gjermanisë për sa i përket antarësimit të Kosovës në këtë organizatë rëndësishme ndërkombëtare, posaçërisht mbi sugjerimet e diskutuara javën të fundit që avancimi drejt asociacionit komunave me shumicë serbe do të jetë kusht për Kosovën në prag të vendimarrjes së ministrave të jashtëm për antarësimin e vendit. Duhet të rrëfej se s'mund të ndjek vërtet argumentimin e Serbisë. Së paku për palën gjermane mund të them se kriteret e përmendura nga Serbia nuk janë publikuar asnjëherë si kriteret tona për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Theksoi Sarrazin teksa shtoi se Kosova megjithatë duhet të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në përgjithësi, situata rreth minoritetit në Kosovë është shumë relevante, tregoi Sarrazin dhe kujtoi se asociacioni është obligimi i Kosovës që rrjedh nga cikli i marrëveshjeve të arritura në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Prishtinë-Beograd. Kosova u mbështet nga shumica dërmuesve e deputetëve në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës për të kaluar fazën e parafundit drejt antarësimit në këtë organizatë të rëndësishme europiane. Sarrazin potencoi se Gjermania përkra Kosovën në rrugën drejt Këshillit të Evropës, por se i mbetet Kosovës të bëjë gjithçka për të bindur shtetet anëtare. Ne qëndrojmë pas ides për ta ofruar Kosovën me Europën, që do të thotë edhe antarësim në Këshillin e Evropës, por vendimi në fund do të jetë i Këshillit Ministrave dhe është thelbësore që Kosova të bëjë gjithçka që mund të bëjë për të bindur një shumicë të gjerë të shteteve anëtare. Sidomos të drejtat e pakicave janë temë kyçe për Këshillin e Evropës, potencoi Sarrazin. Shtetet e Quintit, Franca, Gjermania, Italia, Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara duan të shohin lëvizje reale drejt themelimit të asociacionit, posaçërisht dërgimin e draft statutit për këtë mekanizëm për serbët në gjykatën kushtetuese të Kosovës, përpara se vendet të bien dakord për pranimin e Kosovës në organizatë. Emisari gjerman Manuel Sarrazin ka komentuar veprimet që Serbia ndërmori për të kundërshtuar antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe tha se ato nuk ishin në frymën e marrëveshjes së orit që u dakorduan mes Beogradit dhe Prishtinës vitin e kaluar. Ka një zotim të qartë në marrëveshjen e orit. Serbia nuk duhet të ndaloj Kosovën që të hyjë në organizatat ndërkombëtare. Nuk po shoh që veprimet aktuale të Serbisë të jenë në përputhje me tekstin apo frymën e marrëveshjes, ka deklaruar Sarrazin. Para votimit përfundimtar në Komitetin e Ministrave për kërkesën e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës, emisari tha se Gjermania i qëndron pas ides për ta ofruar Kosovën me Europën. Kemi ndjekur me vëmendje zhvillimet në Asamblenë Parlamentare dhe ne natyrisht marrim parasysh vendimin e asambles në diskutimet tona. Ne jemi miq dhe përkras të fortë të Kosovës dhe qëndrojmë pas ides për ta ofruar Kosovën me Europën që nënkupton edhe antarësimin e saj në Këshillin e Evropës. Por vendimi në fund do të jetë i Këshillit Ministrave dhe është thelbësore që Kosova tani duhet të bëjë gjithçka që mund të bëjë për të bindur një shumicë të gjerë të shteteve anëtare, sidomos të drejtat e pakicave janë një temë kyçe për Këshillin e Evropës, theksoi emisari Sarrazin. Përfaqësuesi posaçëm i qeverisë gjermane për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, tha se rezoluta për Srebrenicën nuk ka problem me Serbinë, Republikën Srpske apo ndonjë shtet tjetër, entitet apo grup tjetër, por me krime dhe gjenocid të kryer në Europën Perëndimore. Ai gjithashtu ka theksuar për portalin Ballkan se teksti i rezolutës është i drejtuar kundër veprimeve si mohimi dhe glorifikimi i gjenocidit dhe se rezoluta nuk përmend asnjë vend apo grup në veçanti. Gjermania bashkë sponsorizoi këtë rezolutë së bashku me Ruandën dhe një numër vendesh të tjera anëtare të OKB-s. Ne jemi globalisht dhe në çdo kohë të përkushtuar për të parandaluar gjenocidin. Është me rëndësi të madhe për ne ruajtja e kujtimit të tmerreve të Holokaustit. Kjo është arsyeja pse ne jemi gjithashtu të përkushtuar për të mprehur kujtesën e gjenocideve të tjera të njohura ndërkombëtarisht, deklaroi emisari Sarrazin duke shtuar se 11 koriku 2025 do shënoi 30 vjetorin e gjenocidit në Srebrenicë, që ndodhi në vitin 1995. Ngjarja është vërtetuar historikisht dhe ligjërisht dhe është klasifikuar si gjenocid nga gjykata të pavarura ndërkombëtare dhe autor me emra të përveçëm edhe janë dënuar. Me këtë veprim, ne do të nderonim të vrarët e pafajshëm, potencoi Manuel Sarrazin.
Diplomati dhe ish ambasadori i Serbisë në Kombet e Bashkuara, Branko Brankovic, vlerësoi se vendet e Quintit as nuk munden dhe as nuk do ta detyrojnë Albin Kurtin që të përmbushë atë që ka premtuar, sepse fuqitë e mëdha, theksoi ai, nuk i shuajnë kurrë zjarret dhe krizat, por gjithmonë i kanë krijuar ato. Brankovic beson se kryeministri i Kosovës është një kukull dhe një lloj pengu në duart e Perëndimit, dhe Perëndimi është përpjekur për një kohë të gjatë të marrë diçka që ata mund ta konsiderojnë si justifikim për bombardimet ndaj Serbisë në ish Jugosllavi. Është kohë që Quinti dhe të gjithë të pushojnë së fyeri inteligjencën tonë. Ne dimë shumë mirë që Kurti nuk është ai vet. Ai duhet të kërkojë pëlqimin e ambasadorit amerikan kur të dalë nga zyra dhe kur të hyjë. Ai vet nuk mund të marrë këtë apo atë vendim. E gjitha kjo është mashtrim, deklaroi diplomati serb, teksa dhe vlerësoi se tek antarët e Quintit nuk ka dallim me qëndrimin ndaj Albin Kurtit. Ai shumë e kanë barikaduar veten në marrëzi duke respektuar dhe ndjekur politikën e papërshtatshme amerikane sa nuk kanë rrugëkthimi. Nëse përpiqen të rregullojnë diçka, ata largohen nga pushteti dhe nuk duan të largohen, theksoi Brankovic. Ai gjithashtu shpreh se për shkak të situatës në Ukrainë, ku Perëndimi po humbet, po tentojnë në një farë mënyrë edhe një tjetër për të hequr Ukrainën nga faqet e para të lajmeve dhe opinioneve. Këto fuqit mëdha nuk i shuajnë kurrë zjarret dhe krizat, por gjithmonë i krijojnë ato. Sa herë që ju duhet një krizë diku për të larguar vëmendjen e publikut nga diçka që nuk u pëlqen, ata e bëjnë, deklaroi Brankovic. Sipas tij, kur është fjala për shtyrjen e Kosovës në Këshillin e Evropës, dëshpërimi po shfaqet nga të katër anët. Ai kujtoi dhe vlerësimin befasues të raportueses Dora Bakojanis, se në Kosovë ka një demokraci funksionale dhe shtoi se nuk mund të ketë hipokrizi më të madhe se kjo. Krahas kësaj, nga tre kushtet e parashtruara nga Bakojanis para antarësimit në Këshillin e Evropës, vetëm një është përmbushur: kthimi i tokës te manastiri i Deçanit, tha diplomati serb, duke shtuar se gjithçka po ndodh tani rreth Kosovës dhe ky skandal dhe turp në asamblenë e përgjithshme të OKB-s në lidhje me Srebrenicën do të mbetet e shkruar në historinë e diplomacisë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është shprehur se Serbia është përballur me një organizim perfekt anti-serbi në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, i cili është ujdisur, siç tha ai, nga SBA, Zvicra dhe Slovenia. Pavarësisht kësaj, Serbia ngulmoi dhe tregoi se si një vend i vogël mund të mbrojë integritetin e tij kundër kombeve më të mëdha, sepse drejtësia është në anën e saj, deklaroi Vučić. Ai ka theksuar se çështja e Kosovës është e zgjidhur që në vitin 2008 për të gjitha vendet në hemisferën perëndimore. E megjithatë, 16 vite më vonë, Serbia vazhdon të luftojë. Ishte tronditë se ajo që ata bënë OKB, ishte një kurth. Është e vështirë të thuash se kush ishin më të neveritshëm, slovenët apo dikush tjetër. Por ne duruam dhe treguam se si një vend i vogël mund të luftojë për integritet dhe kundër të mëdhenjve, sepse drejtësia dhe e vërteta janë anën tonë. Bëri propagandë presidenti serb dhe përsëriti bindjen e tij se ajo që ndodhi ishte e planifikuar. Tani të gjithë po shtiren si naiv. Ne jemi të bindur se edhe kreu unik Ziade e dinte dhe të gjithë e dinin, por të gjithë bëjnë sikur nuk e dinin, theksoi Vučić. Në një deklaratë për gazetarët, ai përmendi se çështja e të gjithë gjykimeve në lidhje me Srebrenicën është zgjidhur shumë herët, por disa në Perëndim dhe në Serbi po luftojnë, siç u shpreh ai, për betejat të humbura, kurse të tjerët po ruajnë nderin e serbëve. Vučić u shpreh se Serbia është e gatshme të marrë pjesë në dënimin e atyre që kanë kryer krime lufte, por nuk është e gatshme të pranojë një vulë politike të gjykimit kolektiv. Ai gjithashtu theksoi se ka vende që nuk do ta mbështesin e rezolutën për Srebrenicën, siç është Rusia, por do të votojnë për Serbinë, por gjithashtu pranoi se është skeptik, sepse presioni ndaj vendeve anëtare të OKB-s po rritet. Ai raportoi se shumë vende janë nën presion të madh, kështu që do të abstenojnë në votim dhe shtoi se është e rëndësishme të tregohet se shumica e vendeve janë kundër rezolutës së iniciuar nga Gjermania dhe Ruanda. Duke komentuar faktin se përfaqësues të disa vendeve anëtare të OKB-s pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit morën pjesë në një festë organizuar me Vjosa Osmanin, ai renditi se atje kishte amerikan, sloven, japonez, zviceran dhe të tjerë.
Vučić tha gjithashtu se historia më e tmerrshme ishte farsa për referendumin e organizuar në veri të Kosovës. Siç u shpreh ai, të gjithë e kuptojnë dhe e dinë se çfarë ka ndodhur në lidhje me votimin për tërheqjen e kryetarëve të komunave në 4 komunat në veri të Kosovës. Dhe mënyra se si është karikaturuar tregon qartë se nuk duhet të pranojnë të vërtetën dhe argumentat. Ai gjithashtu vërejti se në rrjetet sociale tani po flitet për dronët iranian dhe tha se të paktën nëse do të thoshnin dronë të Vučićit apo dronët serb, të paktën do të ishte krenar për këtë, sepse është krenar për prodhimin e industrisë së mbrojtjes në Serbi. Vučić dhe njerë theksoj se është rëndësishme që Serbia dhe leadershipi i saj të luftojnë dhe do të vazhdojnë të luftojnë dhe nuk do të dorëzojnë kur. Është rëndësishme që askush nuk mund të na rrëzojë, sepse ne jemi një popull krenar që kujdesemi për dinjitetin, që nuk jemi gjenocidal dhe kriminal, që lirinë kemi paguar me jetë. Është rëndësishme që ne të mbrojmë popullin ton, potencoi presidenti Vučić. Aleksandar Vulin, ish kreu e Agjencisë së Sigurisë dhe Informacionit në Serbi, i zgjedhur nga Aleksandar Vučić dhe që tani është në listën e zezë të SBA-s, por gjithashtu i vlerësuar disa herë me urdhrin e Federatës Ruse për bashkëpunim të suksesshëm për sigurinë, edhe pse ai nuk ka asnjë funksion zyrtar në Serbi, aktualisht ndodhet në Shën Pjetërburg, ku po merr pjesë në takimin e 12 ndërkombëtar të zyrtarëve të lartë përgjegjës për çështjet e sigurisë, me ftesë personale nga sekretari i Këshillit të Sigurimit të Rusisë Nikolaj Patrushev. Sonja Biserko, kryetare e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut, tha për Danas se duke qenë se situata gjeopolitike në aspektin e sigurisë po ndryshon në mënyrë dramatike, Forumi i Sigurisë në Shën Pjetërburg, duke gjykuar nga agjenda, do trajtoj problemet me të cilat përballet Rusia, veçanërisht në lidhje me agresionin e saj ndaj Ukrainës. Nuk është befasuese prania e paralajmëruar e Dodik dhe Vulin, të cilët njihen si eksponent rus në rajon. Motivimi kryesor është sigurisë rezoluta për Srebrenicën, të cilën udhëheqësit serbë shohin si një potencial për destabilitet në rajon. Delegacioni Serbisë në Këshillin e Sigurimit përjetoi një fiasko dhe mund të thuhet se mori një shuplak në fytyrë, kështu që liderët e interesit rus në rajon po llogarisin në angazhimin e saj aktiv për të parandaluar rezolutën për Srebrenicën. Në vend që të distancohen nga politika e Miloševićit për krimet e kryera, qeveria aktuale dhe komuniteti akademik me sjelljen e tyre dhe mohimin e vazhdueshëm të gjenocidit në Srebrenicë po provokojnë të gjithë botën, e cila po shkon drejt izolimit, duke mos treguar asnjë minimum digniteti moral në raport me pjesën e historisë së saj të turpshme, deklaroi Biserko. Deputeti dhe lideri partisë Fytyra e Re e Serbisë, Miloš Parandilović, theksoi për Danas se gjeneza e shpërbërjes së Serbisë ka vazhduar për një kohë shumë të gjatë. Shikoni se kush është marrë me sigurinë e Serbisë në luftën e madhe dhe kush sot. Dhe gjithçka do të jetë e qartë. Vučić krijoi një qeveri me ignorant. Vulin është kërcënim për sigurinë e Serbisë dhe si i tillë duhet të hiqet nga të gjitha eventet ku flitet për sigurinë. Vulin është një person jashtëzakonisht i kompromentuar, i shantazhuar, i korruptuar dhe i ligë, dhe është tragjedi që ai përfaqëson Serbinë kudo. Por me që Serbia është zhytur thellë shpirtërisht në një qeverim progresive të Vučić, nuk ka më kritere. Është e rëndësishme vetëm të shërbesh liderit, deklaroi Parandilović. Nga ana tjetër, sipas Miograd Prekovićit, shefi i shërbimit për informim i lëvizjes serbe Dveri, Aleksandar Vulin nuk mban më asnjë funksion zyrtar shtetëror në Republikën e Serbisë, kështu që nuk shihet se me çfarë cilësie ai po merr pjesë në takimin e 12 ndërkombëtar të zyrtarëve të lartë përgjegjës për çështjet e sigurisë në Rusi. Në një deklaratë dërguar mediave, Vulin njoftoi se në konferencën e sigurisë ai do të shfrytëzoi rastin për të informuar liderët dhe zyrtarët e më shumë se 120 vendeve për të vërtetën rreth rezolutës për Srebrenicën që do të prezantohet në asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara.